tes gjithë shkëndaje në gjysmë përveç dhimbjes. Sonte asës është e let përveç qikjes. Sonte kuj dorën jam ban, kujt në vesh i flet. Udhja jote nesër kënde pret, e kënë më vone vret. Nëse emrin të zunat të thras dhe për ty flas, zot do se ty të du. Nëse ne të të pa ty vinë në shko, do të mundë mu pa ty shpa mu. Nëse emri të zonat të thras dhe për ty flas, zot do se ty të du. Nëse ne të pa ty vit në shkoj, do të mundë mu pa ty kur ti mundë shpa mu. Kujtimet fun nuk kan, a zuti i haroj. Ndoshta nesër ko do qan, ndoshta veç mbroj. Se fshesishe për mu, këtu në tash e ti. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin e fundit për këtë javë në Kosovë Show. Ku je bukurash? Që më ke huf? Që po vënë? Ka shpija mirë? Krejt, hajt, ftoft? Publiki dashur që sonë dhe në mos të madhe, një do të këti për ju. Falim dhe që jeni ardhë në emisionin tonë Kosovë Show. Emisioni për javëshëm, që fal juve kemi arritë që t'jemi emisioni... Pa i shikum, falim dhe që juve. E nisim emisionin duke i falendëruar dy sponsorët tonë që sonde i kemi këtu. Pia zyrtare Golden Eagle, si dhe qendra me madhe për fëmijë tuaj Millennium Resort rrugës për nga Frizaj për në Shkup, qendra me madhe për argëtimin e fëmijëve të juaj, si dhe vendi ideal ku mund të kalonin një ditë të tërë duke u knaqër ju dhe fëmijët e juaj. E fillojmë emisionin sonte me një mysafir special i cili që sa vite ja ka kushtuar humanitetit. Kemi shpesh rase ku shohemi live, se është tip interesant, edhe banë mirë, edhe hin live shumë në Facebook, ta që ka mundësu edhe Facebooku me përcjell çdo aktivitet të këti që e banë. Bërë fjallë për shoqatën humanitare Kaçanikase, që sonte e kemi këtu drejtusin e kësaj shoqate, Zotrin Kadri Dogoni. Ua, Kadri! Do më safirë po mbik nej, do po mbik nej, s'po ti kam i presë. Po du t'miror referat Kosovës. Unë e pi presë të pjesa këho naltë. Po, a. Të kjo pjesa ju. Unë e isha naltë, isha. Isha? Po. Hajde mirë së jelë. Falderit. Kuj e, Kadri? Në gjitha.
A mujtë e marrë, a fa më pak mangat se... Mangat, ha? Kam qepet pas hala, ha? Okay. Bravo. Të ku servu me një e këtu pije në zyrtare të emisionit tonë? Me dëshirën matë modë do të apisha me ta respektu programin, po unë jam diabetik dhe nuk pi gjona më shi. E ho, ka njerë ka një baklova, rëzikoj, po masa një marit tensionin e bona nervoz. E pse po është nervoz për një me ka njerë? A bandë qysh hinë kadria live, ka njerë në Facebook me po live të hi? Po, si është vetëto është mos ashtu në Facebook live edhe po kur shikues këtë këtyre historieve që kemi shumë. Po. Sa e keni ndjeks? Për 400 deri në 500 mijë ditë na përcjell. Jemi faqja më e përcjell. Sa? 400 deri në 500 mijë. 400 mijë deri në 500 mijë ditë. Po. Ju përcjellin. Na përcjellin, po. Një video e imja live stream përcjellet nga 385 mijë deri në 500 mijë. Në varet se ku e baj. Ti kokse E tash, ma i famë shumë si Rihana më rëbur, 500 mijë vjetë në ditën, gjusë milioni. Tash jena bohe programi juve dhe programi jem, janë bohe në e këshyri 1 milion njerës. Ti nuk merkë si sponsor në marketing juve? Ja, marketingit ja u baj pa pare, kredve. Veç që në një kuti voje ose në i thes mil, kredve ja u baj marketingit, pa problemisht. He, ka drita pa fësha hajri, no. Mirë, ja nisim. Me shëqatën humanitare ka që një kasë e cila banë grumbullimin e mjetët financiare dhe mjetët materiale për ndihmë njerëzve që ka nevoj. Ashtu. Që sa vite e banë këtë punë, Katri? Tash kena i që nga viti 2014, zyrtarisht nga 31 marsi i viti 2015. Sa shpia i ke bëti sënë? Ju, si shëqatë, kur thamë ty, di që pëtë thamë krejt ati... Direkt, indirekt, 54 dhe 2 i kena gati tash në Voshtri dhe një në Pluzhin. 54 shpia di tash? Po, plus 2. 2 në Voshtri? Edhe një është në tërstenik vitijes. Njën në Drenisë, thëtë në Plozhin? Drenisë në Plozhin, po. Mirë. Njën Voshtri, ja kena bletë tokën sëtë, bravo, motërës miljal të Bajramit, dhe kismet si të shkrijet bora, në mars dhe ta fillim shpijen. Mirë, dhe nëso, mjetë e kini grumbullu pra afërsisht? Së muna me full. Financiar, afërsisht? Së muna me full. Pse? Se bep që shumica e pareve shkojnë direkt familjes. Direkt familjes? Po. E qësh pëti qëjnë parë tjeta njerëzit që po bëjnë mirë? Qojnë me konto, qojnë me Vesteruniona, qojnë familjes, i drejtoj ka familja, direkt. A ma në evidencë t'i ka drejt për këtë punë? Po, po. A i ki këtë evidencë, që marrë në kur në e më të vipë shtetë t'i ka drejt, ku i ki parët t'i kemi dhënë? Krejt i kam. E ki letrat? Krejt i kam. Mi, pëse u ponë është nërvaz ka njerë? Ponë nërvaz se punoj drejtë, se bajt pa drejtën, s'muna, absolut. Së në bajt, për shkak se kur po m'akuzojnë njerëzit. Po thojnë ti qështu, qështu. Një njerëz se kanë nimu këtë popull, po më dhajmë shumë, se ku më dhonë shumë për këtë popull. Vetë, personalisht, familje ime ka dhonë nbi 65.000 euro për këtë popull. Vetë, une, shpyrë të jemë, plus djerësa, të cila s'ka të pagume që ku më dhonë për këtë popull. Djerësa ime, o burë, me këto nipave edhe këto, që jecit për dit 500-400 km na për Kosovë. S'ka cepë Kosovës që nuk e kom shkel. Sot ku marrë këtu për aksionit, e hedi? Qëtë të aksionit, ku e konë? Kam qenë, ku m'asistu një motër këtu në Prishtinë dhe kemi konë në Voshtri e kena mshel kontratën për mja bletë tokën motërës me lejatë e Bajramit, 6.800 euro. Mirë, e pëse u poshë në e bazëburë? Pra për të vesë? Po, ka shumë akuza pa... Mirë, më falë, a i hajnë ti? Jo. A vjellë? Kur, mirë. A ke vjellë në e cent njështës që ti ka ndonë? A Njëherë para 35 vete, baba em ka punu në stadion. Edhe një tetovari kishë paslon do molla. Largë, edhe baba em ja këshyrë ka ti gjithmonë. Krejt ma halla shkunja edhe në mollat, unë e zgodzova. Edhe i thash ati, i thash, a ka mundësi ta marrë një molla, a i më shajti me nonë. Më falë një cenzurë, për bajmë. Tha, hetë sa, tha, se po ta... Kështu e kështu? Po, këpo, unë e se mora mollën, edhe shkova të kajtë. Së mujta me morë qatë modë, nuk e kam gjakë. Nuk e kam gjakë këtë mundë. E pëse për të akuzojnë njerëzit ka njerë pishojnë, do farë lojme, do farë... Ishoj edhe s'nalëna. Mirë, e përthëm, pëse për të akuzojnë njerëzit ty, përthojnë pishë do lojme në Facebook, do i promotën në Facebook, kadria për në kështu, kadria kësë përdojrë, qëka ka të vërtit këtë vërtit? Absolut, s'ka kur gjotë vërtit, to njerëz nuk umnjojnë mu. Kur s'kam punu me muhe, edhe s'munën me m'akuzu, këto munën me akuzu edhe kur një fakt për katër dagonin, vetëm Zoti ati i fali kofsh, a i ka fakte për mu, askush tjetër. Askush? Askush, kur hiq. Atë njojnë ty këta që për t'akuzojnë? Ti ajnë, je këta? Jo, nuk i njo, shumicë nuk i njo. Atë kanë kërcënu në herë në kosh? Po. Po, më kanë kërcënu edhe me vdekje, po, kanë pregadit atentatën ndajmije. A janë shqiptarë këta? Shqiptarë janë, shqipfolca, se janë shqiptarë, se shqiptarë nuk kërcënonë. To janë shqipfolca. E ti atu dhe? A më kini ishka jo thamë në Facebook kur t'i foli. Hajë, drejtojnë njërë, drejtojnë njërë. To janë kopilat Serbia, që në e kalonë Serbia, se dojnë poplin me pa mirë. Këtë juve, këto, ngo mi ishka pëtamë, këto kur s'kanë hekë për bukë. Unë jam rritë fukaroha burë. Unë e bukë edhe përshesh, qaj edhe përshesh këmongër, bukë edhe qaj, kur zhë tjetër. Me ma pas blinë, ona e me një margarinë, ju e një tri, keqë shumica,
Fabrika e vojt, në Ferizaj, maroj këto margarina vital. Dvogja. 30 banka, 3 dinar, me ma pas blina në ejme, 3 mujt dit e këshangër. E sot, në jo vëfrumi, tanat miret. 50 euro i kopa ko ime, tanat miret. Unë e dhe gjakuzi njerëzve me ju maru, më kanë kërku dhe shpia 2 katë. Në ejna shëqatë humanitare, nuk e në ejnë social. Po të baj administrator, se cilën për juve të faqës time, dhe sheni sa safshti i romë konë në lëkur të kadrit dëgonit. I vetëmi, po mdojnë që unë jam të një muhe. Gajtë në drejtonë, po mendojnë që unë jam shpëtimtari ati popli. Une nuk jam shpëtimtari. Nuk jam. Vetëm pej ditës që i kom ardhë, kam ndimu 300 familje, 15.000 euro. Dhe kam lidhë mbi 15.000 euro për njerëzit të ju ndimuhe. Mirë, e si të grumbullimin e ushtime, që shpe banë, kadri? Unë e marrë aksione. Për shembull, në aksion i kon pjesën veriore të Mitrovicës. Po jam kon. I kon tash. Po, e kon përzgjell. E kon fillu aksionin pi Danimarkës. Mhm. Në faqe dhe janë mbledh 5700 euro. Plus janë vënë 10 ton mill dhe janë dhënë 300 litra vaj. Tregom tash ti mua, a ka raste ekstreme në Kosovë? Shumë vujin, shumë. Shumë, shumë vështri e kije. Mas larti, vështri. Me shkum vështri te barakat e Sarajevës, ti duhet me hijë dhe me kajtën për ditë. Edhe mos me dal 24 orë tu kajtën. Çka sheti aty kadri kush? Tmerr, erë, ju se nini erën në video. Unë e një erën, hi mrena ku janë lënë njerëzit, është erë e keqe, shumë erë e keqe. Unë duroj shumë 17800 familje kom ndihmu. Janë 17800 familje me ushim. Ku e ke po në rast mas ekstreme që si njeri ju zëmi për balu mas ekstremi e kumë po në Malishev, në fshatin Tërpez, dhe dje në vështri, ku me, s'ku mujt me fletë gjithë natën, shka kumë po në vështri, s'ku mujt me fletë, serezi, që e din ipi, jam shok alo për vështrujës. E ku pishe që ata rastë që ashtu, edhe ku pishe njerëz dhe të thonë që ji hajnë, që shpë një njërës të një mandi? Njëna keqë më ke po që shë reagoj, po thonë ka dredogoni po shonë. Qitë një faktet burë, qitë një sigur qitë që ma ki gjitë qëtë sokë, që du qitë faktet s'ka problem. Jo, kena me dalë me faktet që dy vetë i gjysë, kena me të vrakë, kena me të vrakë, cëllim vërët muë, s'ka plumë shqiptari që i vërët ka të dëgonëna, po do me ditë, edhe për drejtojnë. Do kalzoj dëshmijën, dëshmija ma e modhe është që par dje kër jemi konë Mitrovic të Veriut, dhe prap jemi këthuj, i kom kryu amanetet të Trepqa, kemi pos ndeshje, ku shë ka po videon tonë, jena rëkulluve. Zotin a ka rritë, të janë sadakat që i kemi bonë, na të ditë, kjo punë e jona s'ka të pagume, 1.000.000 euro me t'i donë t'i së ne banë atë punë. Asë njën i pi uve së ne bani. Vetëm une që e baj atë punë, edhe që të djemë që i kam me mu. Besfortin, besartin, qëndrimin dhe kenonin dhe ato tjerë që i kam staf. E ku po t'i ma transparent për shamëll, pëse si t'u dikujnë a hajde ti o heqë unë jam astrejt? I kom thonë për ditë. Ju kom thonë, hajde merë në kryetarin. Aj, shoku jam i zjoj, të cilin falenderoj shumë dhe përshëndes, tha po du me ta hek që t'gajle me ta morë unë e postin. Po. Mirë po kur erdh, e po që është shtirë, mesi. Aj, ka dosh mu më liru e pi stresi që e kam. Kam me të vërtej stres në ma. Thash, është e pa mundsh me ngi këtë popull me bukë. Kim bi 7.000 familje në Kosovë që ka nevoj ekstrem për bukë. E di shka dhe me thonë që unë këmë gjithë familje 4-8 uarë dush ka nëngër. E di shka dhe me thonë dushkë. Ta shkët kuën e sotit për fletë? Ta shkët kuën modernë e që i bëqujmë na? Qëtë kuën e shekullit një stenion. Dush ka nëngër, balaist i këmë po në handelezit. Me një fshatë. Ska më pas, bukë s'ka nëngër, ju këmë që une. Ora në njëtë notës, une ju këmë që bukë. Edhe këmë kajtë si thmi, o burë. 50 vet i kam. Vëq për të kalëzëj një gjonë dhe juve e vlezër dhe motra. Unë jam shumë njeri fort për dhe jam shumë emocional. Kom po raste që s'kam pas bebës, mi dhonë tomëll, i kanë dhonë ujë dhe shëqerë. Po dhe qatë shëqerë, unë ja kom qua. Kom po raste ku vegetë, i kom qua e personit ka dalë djallin shtime, ka thërë, oh, mami, na pas ka pru vegetë. Logaritë ti, për një vegetë, se sa është gëzu a e thmi. Po ajo pak është i more. Majnë gëzumë jam une, se sa ajo familje që e ka morë andim. Mu më thojmë pëse po banë atmosferë, pëse po gëzumë. Se unë jam e dojë, kam të ashti... Sevdali që thojmë. Sevdali! Jam Sevdali vla, se e di që i kumë që u bukë me angrë 15 dit, ose një mujt dit se jabaj gojnë në ati personi. Ose asoj familje. Thash, ju për me po, video, kur gjo, video është, me gjithë se na ina live stream, është Reality TV. Duni me një herën që e një me na. Na tepër që e na shnoshe, tepër që e na normal, na tepër që s'kemi lujt pimenve. 30 vet jam gërbet. S'kam kur gjon interes për kësaj shëqate përveç se më falë shpreje, nonën më ka kajtë, më falë shpreje. Më ka qitë total, më ka shkatru me familjen të ime, të një mu poplën të emë. Më ka asë mu me shumë njerë zë burë.
Për shkak se unë këtë qëtë këmë qenë veç për minimum kaçanikët. Po. Tani masani duke pa nevojën që popullë jam ka nevojë, këmë dalë jashtë kaçanikët. Jam asmu me gjysën e kaçanikët. Pse? Pse këmë dalë minimum jashtë, këmë dalë këmë minimum në Shqipni, Macedoni, në Kosovë, për që ta. Tonë janë shqiptarë, tonë ka nevojë kanë. Se di, kallëzoju atyve, që janë jodnuet që po më shohin sot. Aha. Po. Ti grunë e ki shqiptar apo jo? Ja, ja, grunë e kam danezës, shqiptar ka se më kesh lonë dy vetë më shatitën këtu. Kur heq? Po thua? Po, e se di e vete. Pas ke pas fatë këtë? Kur shqiptar ka se më kesh lonë mu me një mu qështu edhe më shajt nona dhe gruja dhe fëmit? Ka dhej, a ki ti pare për vetë i bollë me tu? Sa dush, sa dush. 30 vetë këm punu, une, shëshka, kur këm dojnë në gërbet, këm dojnë vitin 85. Ja, këm dhonë vetit një qëllim, këm dhonë, une ka me bon, mas pari ka me pastru o borin tem, pastaj ka me dalë me i pastru tjertë. Une o borin tem e kom pastru. Familjen teme kur keqë se kom lonë. Ta ashti për shtatë dalë, ju një mojtjeve se kam. Me veti kur gjohë s'kina me morë, kajtë kina milonë këtë dynjo. A përdo me ditë, ke me de, ke e ti dhe une kur gjohë s'kina milonë, po një fjallë e mirëmet me ty edhe mu edhe keqë t'yve. Se e keni pa të vajtë asaj motrës asë mediatit, e këshy video të bia. Une nuk jam kryetari i koltukit, o mik. Une e kapi thesin e milët e qoj gjash shkat. Ka shqiptarë që një përnami a gatu. Tasojmë një video në aktivitet kadria me shok në për teren në për Kosovë. Po, bajtohana. Regjia, shkëmë një video që e ka pregatit shoqata humanitare ka qeni kase në udhëheqjen e kadri Dogonit. Këthejmë me njerë. Ato tereni jo shumë i kesë, ne jemi njëral tu, do të shkarkoj mollën që këna tërë. Jemi morë një 170 batanije, 1900 bidona ujë, plëzdrit Asambego, që në një gjemoli edhe të kreti, plus i kina një 300 bidona tonë, që në kanë dimu gjemili, praktikisht dy gjemila, dy shokë me, janë, me të cilët i përshëndes, edhe ato që në kanë dimu në apra, të rëmë të një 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 të Këtë po një aktivitet sociatës humanitare ka qëni kase diaspora. Tu bojt thos kadria, bravo kadri. Po, e jam lakom të njëzve. E di, këthejme dhe njerë pak të familje jutë në Danimark. Po. Grun daneze. Po. A ka thonë në heraja e para për këtë venë? Po. Gruja? Po. Edhe atë ka thonë në herë ku pishën parët? Ja, kur. Atë ka vjetë në herë për mjetë e financiare, që ka bëndë ti me tu? Veç... Që rrinë ka 6 mujë në Kosovë? Do të rrezikoj veç pak, s'kam qare, më falni, për emocione kam. Gruja ime ka ardhë, mas pari ka ardhë, një djale kam të smutë pak pa qefë. E ka po një person, një pedagog, djali jem ka i në shkollë dhe e ka po një pedagog i cili ka po vetë vrasje në atë moment. Atje? Atje në Danimark. Po, edhe që dy vjetë nuk shkon shkollë, është talent i futbolit, në moshën 12 veqare ma ka kërku Barcelona. Edhe në atë, një kërkoj fali për emocionit i lutë. Nuk do problem, po të këptojmë plesësisht. Se nëse mundë të kushtojmë energjinë këtu ujë me na pru, për arsye se për shkak se ndrinë kemi me diabet dhe pija energjike nuk ka shoqer kjo, po. S'ka lidhje do të thotë që jo se sumban, sumban, masi është ashtu. Edhe më ka ardhur djali i vogël Florent Dogoni, edhe më ka pru 400 kruna daneze. Tash te janë te 55 euro. O, edhe më tha babi, a mundesh me numrin e shqiptarëve? Me fasinë që më ka bëhu Florenti, mi ka pru që ato pare, dhash, okej, dhash, kena me shku bashkë, edhe kemi ardhë në Kosovë, në vitin 2015, janë konë pashkët. Natën e dytë ka ardhë gruja jeme, më ka bëhu një bëfasinë, dhe mi ka qitë 250 mikrona daneze, që u thash, koni më e poplin tanë, se janë të dekë njëzët për bukë. Daneze. Po më venketës, thash, këm po shumë të merë këtu, shumë lotin e këm dherë. Nuk një të ditë se shka ato e eki popull. Nuk për muna me kuptu se shka për shka e meritoj këtë popull, për shka luftu, pëse me eki për bukë. A mune dikushe me më kalëzu, pëse? Shka janë të bunë këto njësë, këto qeveritarë, shka janë të bunë?
Apo ndimon qeveria? Ma çfarë qeveria na shoj? Po cilla qeveri? E Kosovës. Jo më burr, dhe aspor animon. Kur zgjat qeveria kur? Çu shka? Kom thon për qeverinë, na shtas na kanë penguar. Me të nimu kur njes nimon, as të vinë me të këshirën. Na ina konkurrenca aty, ato kujtojnë që un kam pretendime politike. Aida, faleminderit. Faleminderit Aida, shumë. Na unë nuk kam pretendime politike. Absolut. Mi më dhon 1 milion euro, rrog më thon çu hin politik ka drejtogonin se në mashtron. S'ka parë në botë që mashtron. Mu veç ato mundim ki popull se ato jek për bukein, shekull 21 popull shqiptar. Për shka më luftum? A e dini ju sa miliona ti kena çu sa miliarda të pjet diasporës? Ku janë ato parë? Ku shkuan? Edhe kush nuk ka bën pyetje, ndërsa sot un jam tani mu popullin tëm po shifën, po baj video transparencë, edhe po thojnë ki po vjell. Jo krejt, më fal se diasporën kam ka veti 90% këta e di sigurt. Se vetëm unë ja di atyve. Unë e di se çysh diaspora, gruaja shkon punë, burri kthehet, i çojnë fëmijët na për çerdhe, nuk i çojnë fëmijët e vet dhe e lojnë vetin keq për me ndihmu kët popull. Vëllezër dhe motrat tona në diasporë, vëllai mirë. Ni do të gjeni pa diasporën shqiptare. Ku do të jam në Evropë, Amerikë, Kanada. Deshta më të kon, nuk të të thosh. Ashtu ti me gjësi i majri se une, ju e dini ke qenë diaspor. Motrat dhe vlezrit ton takohen në për shkallë, në për lifta. Njerëzit bukën e hojnë, më falin shpreje si qenë. Morë mi se ndvi që hajtë të hami, mështë ta mënojmë gryen se akon punë. Akon burin punë, hajtë. Shkon gryja mi morë thmit për qerdhës, nuk takohen, o burë ka 5 dit, nuk takohen. Që që ke diaspor, po, une po që ditë në që së nalëm të një muë, e din ju sa ndimat i ka që ke diaspor. Sa parët, ju e dini vetë, s'kam shka me folë. Thashe dhe ato po më thujnë mu ku i ki quhe. Po baj video, pse po man video? Duhet e shmajta me jam shajt djathës. Shka janë këto fjallë? Unë kam 11.800 video, këto janë thokte. E di pse këmë po videot? Që tyve që po më akuzojnë, që tyve që po më akuzoni, mi u kalëzu që ka të redogoni ban vepra. Këshë një videot, ka një euro, 11.800 video, janë bo se janë një mu shumë familje, këto pojnë 11.800 euro. 17.800 familje, minimum ka njerë, sa pare bojnë? 17.800 euro, jashtë të shpijave. Po operacionet që kena ndimu njerëzve, po i logaritmi 17.800 euro, po thëjnë i t'ju që pako 17.000 euro. Shikoni vlezër dhe mota, katri dogoni nuk qonë pako 17 euro. Pako jam ma e dopte katri dogonit o 35 euro. Me mundësi, valoj me mi quëll 100 euro, jafqoj 100 euro po pëllitem, se ja boj gojle mo. Kuptone, mirë po, me ta pru t'i gushe edhe një shishe vaj, ti du t'me thonë falimderit. Sigurisht. Kalit falë, mos jak shirë dhomët. Në mu një gruje më nali atje në Mitrovic, të trepësha më tha. O vla, o birë, tha. Ti një euro me madhon, një shishe zejtin që shtu më tha, tha bollo. Unë ju këmë quve ma shumë se ato, 50 euro, 53 euro e gjysë pakë ju këmë quve. Kur gjonë për 15 ditë u aty dhe familjem nuk ja boj gale. Se plotësohen pak i morë një socialin, një ndimat edhe plotësohen me neve. Mirë po është e pa mund shpëse, thejesi është i shkym. Nuk di, une mu them non stop kërkoj njërë zëndima. A kime vazhdu u në talë më kadre? Po, nuk e kam njëtë më në liqë. Hitë kime në liqë? Absolut, ishalla, tranohen krejt që to që janë kundër meje se une s'nona me në një mu poplën tem. S'muna këta, mu zoti këta e kam dhënë ti. Dere në sa, dere në sfar shumë me ke ndimu për shambull një familje? Po e nëzo, maksimumin dhe minimumin. Qësh po me ndonë ka ushqimore? Një do gjo, për shambull e ke një qënë një familjes 10.000 euro, për shambull. Po, 50.000 euro, 30.000 euro, 5 euro. Operacione kena ndimu. Operacione në fundit kena ndimu e 3.500 euro ja kemi bon sytë gazmen në brutit, dhe tjerat janë dërgun gjerologari tjera, na i kemi postue, ne më në shëqatës janë ndimu e. Do të thotë, ti, gjdo hyrë që vjenë shëqatë, ti e ki dokumentacionin? E kam dokumentacionin, po. Hyrjet dhe daljen? Hyrjet dhe daljet i kam. Kam kontabilist, së në danimur së në kontrolloj e paguj njerin. Po, sigurisht. Po, ta është unë së muna mu mirë me tot, plus e organizoj punën, ju tham këtyve. Sot, shiko, une e maj faqëm. Une jam aj që e maj faqëm. Personalisht? E di pse jam i ofert me poplin. Se? Por shkak se u kretve ju këthaj përgjegjen. Në tret notës me më theru ta këthaj përgjegjen. Mu më theru njerëzit pja Australijës, pja Amerikës, une jam i ofert me poplin se kur mërzi nuk më vend me ju përgjegjë njerëzve. As donatorve për vas atyve që i kanë hale. Në qofë si më ka arrit mesajë, se mu më shkrujnë qatë shumë njerëzit edhe si shumë mesajët. Minimumi është 300 persona në ditë une kontaktoj. Edhe jam i ofert me poplin. Qashtu jam, po të thamë,
Unë jam personi që nonën e kumlon me kancer operacion të bojë dhe kum dojnë drenis, në Klodernic, kum shku me një mua agimin me jamaru shpijen. Nonën e kujna? Nonën teme që më ka dek para një veti. Në operacion më ka thonë që u bie shko një mu e poplin se mu ma pas ka shkru zote që shtu. Që se poplin ka nevoj. Edhe 3 dit para se me vdek, me 8 shkurt, ma ka lona manet ka thonë që atë di që des 4 ton mil mi ado poplit. Edhe manetin ja kum që u vend më nonës teme. Edhe më ka uru. Edhe kështë ka pa ju thamë. Sa herë më ka uru ka thonë o birë isha Allah ta bje zoti me lukë dukatit. E kum nimu familjen te me rafsh 30 vjetë. Kur ketë si kum lonë me jekë. Mas e kum pastru o borin, kum po nevojnë që du të mjë nimu edhe tjerve. Edhe ju kshalut krejt që jesheni këtë program që kini mundësi të ndimoni mas pari familjen e juve, pas taj dini nimoni tjertë. Me mujtë. Shumë drejt. A, shtu ajo? Shumë kjarë. Pa. Pa drejt. Pyta, pyta, dhe nësa këtë ndimoni familje, the që është procedurë me ditë, po më interesën, dhe nësa ka donatorë që i bjenë shoqat pare ose material? I kam 5 donatorë. Për shambull. I kam 5 donatorë që i... Donatorë... Së kësha përmejnë... Unë e kësha thonë mi qujtë, ata... Shokët mi janë. Shokët mi janë, shokët. Shokët, kontribus. Shokët, që do të përmejnë edhe s'kam për më mëshej... Kam Ferhat Berbatovcin, i cili kursonal të ndimu, e kam nga, kjo është më zgabofsha dikon Kapodujeva, në ashtaj Allah Hingjuna, ki me aqel vesh telefonin, vesh mi shkru, me gjithëson, na jena e vet një shëqat që kur nuk qes mi njerëz me lypë na për qytet, kur nuk ju shkrym mesajë njerëzve me nanimu. Kush do njëmon, kush do s'njëmon. Kush ka mundësi. Po, Visar Gjemoli është nga Tërnovci. Edhe Gazmen Tahiri është nga fshati Zlatar. Gjithashtu edhe Gazmen Tahiri. Gazmen Tahiri mi ka qu bit 40.000 euro. Bi 40.000? 40.000 euro. Tri shpia mi ka bo dhe po thamë, ndoshtë edhe ma shumë zlumi i njëna. Edhe kurs në olet për me ndimu ka dritogonin. Edhe për ju ka lëzëj, gjdo cent është i evidentum. Edhe ka thonën, ti të une ke dhonë provimin. Ashtu edhe Visar Gjemoli. Ashtu edhe Sokol Nujiu, po qëto i kam matë mdoj që kërkoj fali atyve, se ka shumë që më ka një mu, ama qëto janë donatorët matë mdoj. Gjithi përshëndesim, sigurisht. Panderti përshëndes, këto janë njësë mdoj. Po, sigurisht, po, sigurisht. Qysh t'i qonë ty presoni 40.000 euro, qysh t'i qonë ty 40.000 euro, edhe aj tjetëri thotë po banda lavere. Njerëzi që kurse së më ka njoftë, shkërun a ke hinë mas të staturës edhe shkërun a i, kurse më nje, ka thonë u vedhë, dokumentoj, o Bob, dokumentoj, që i të qojnë polici. A je gasëm mu përbollë me drejtësine, se të lypë në herë drejtësia? Pa tjetër, qëre, është e 5 të herë që jam torë, unë ku marë mu përbollë me drejtësi, po po hupin, ketë po hinë na për dimijat grove, më falni, po më shefën ketë, po që ta ku marë? Unë e po vi këtu ketë për më shefën, ku janë ato fakte? Më tha, dikush i tha, një polis tha, ke arë tha me bo biznis. Thash, po pëse po ma leshë qëqatën qëllë? Pëse s'po me më shilë qëqatën, mas i po baj biznis? Më shele? Jo, po këse e ti njone, jo, tha, po i një gini në tonë mirë, po atërë, shka po vanë kësi fjallë? Shkar biznisi? Shka ko këtu? Qar biznisi ko këtu më bo? Shka biznisi që më ka kushtu pëtë gjepi temë? Që e ku e kam të shmijen? Që e ba në një pyti, shërë? Që e ku është? Që e ku është besarti? Edhe pa shëqati këmë një muhe. A o qëtu besart? Pa shumë e vërtejnë. Pëtë gjepi temë? Bravo, besart. Po! Bravo. Dhe më të drejtë. Përnde, më falë, se... Jo, e s'ka lidhje. Po të shumë i ka njerë në Facebook shpesh i... Publike mos më tash që na shihni ju, mos tash në bëllmon, son do të më vëj gjithçka njërin. Po po unë jam. Thonë kanë pse pyetë çashtu bash ashtu. Ti ngosha, ti pyetëm çka dush, e di çka, unë jam i drejtë, unë do të përgjigj na çato çka mundam mi të përgjigj. U thash, video për mua ka vesh zoti i madh. Kur kush tjetër? As vakte. Dosana ai bën për reklam për shkakun, se po thonë kadri e bën dosana për reklam. Patjetër. Për reklam, pjaulon kom njerëzve. Ja për reklam, për lojë, pjaulon kom, po hin live, po kthen ka pak. Po kse, pse mos më kthy? Po mirë, unë jam sevdali. Qeqe, këllar, qeqe. Po, e di pësi... Për reklam të nuk banë kur gjonë. Ja, për reklam jo. Po, për reklam për mi u kalzu poplit që me një mua to. Por që ta e baj videon. Ju me po, me një mua. Me thonë unë e shpëtimi ka nevoj gjithë ditën si mës të baj videon me li, më falni, hajte se ka nevoj, kje si mës të baj videon, bat ja u asë një moj njerëzit. Edhe live streama, ja u be pjo parët poplit. Edhe video me bot ashtë. Edhe na e postojmë që të video asë një moj kërkushi. Live kur hysh? Live stream, people want it, they want to see it. Njerëzit e dojnë. Qashtu dojnë. Edhe janë nxet, edhe unë e di ku preki se unë vet jam i kallt. Shikon ju që jeni në diaspor tashtë, gërbetgjit. E dojnë me diaspor, na e... E me i tonë, halani dojnë të diaspora. O, kësi zemre? E me i tonë diaspora. Poj... Poj...
Hajde gati. Shiko veç po ju kallzej. A ka diaspora më të mirë se ku na shqiptarët? Ska, ja ska, ska. Po thu ska, na ina ti jeton Danimark. Shi shka, kështu shka. A ka diaspora Danimarka? A ka ne danes ju? Ka shumë. Çojn po valla ata. Çojn shumë. Danes që janë jashtë për shembull, danes që janë në Zvicër. Ka, po. Ai çon po valla vet Danimark. Nuk e di se ku mpretu, s'ka nevojë për të. S'ka nevojë valla për Zotin. Shikoni shka. Te diaspora. Diaspora është ojri i këtij populli. Ngo, është vërtet. Frym. Këto njerëz nuk morën mos më konë që e diaspora. Na mu me më fërë qka dush. Një vjetë në të nalë diaspora, mos dhvijen Kosovë, ju kalzojnë e këti poplës e shkandohë. A ma ta dhvijen Kosovë, së është veni vetë. Unë e famë një vjetë më nalë. A ma ta s'nalën. Po s'nalën, jo, s'nalën. Bravo, këmë të rëvitje. Jo, jo. S'nalën. Se cili, se cili bineve nër 5.000 euro zvimi. Kur si kisha shti menë që ka me orë turist në tokën teme, mi argju 10 euro. Kur, në tokë time, në Kaçanik. Po, ka më mirë si më këtu mjarë. Ska, në nejme më thëkjo mirë, pëse shpërkën deti, u e non. Deti e kam Kosovën, deti në Danimarkë kam 3 km, shkoj kur dush, Kosova, flakë kam delë për këtë vend, për Kosovë. Po, toj më lojë. Ka hozëm, nga da. Ka zëm, në qëfar situate e kështë e lonë këtë punë? Se lonë, kur o vlasë. Në qëfar situate, po e zëm, hipotetike, për shambull. E kam gjak, ta shtik, qërë, edhe mi alonë dikujna, edhe mi alon dikujna se ja ku më ofru postin e kryetarit. Merne! Ja, dhe më the pelon këtë mabë. Po, ju se dini se shka këndo. Kur ku më shku në qeveri për me morë postin. Tha, ju jeni shëqata e vetëmi që s'po kapshin me kozma e me tërnako pa mu mytën. Ata? Po, qeveri e sa ato motra tona. Po, a pse, tha, këtu luvë bojnë mu bojnë kryetar. A une, ja ku më ofru postin minimum 10 personove. Besuart, ata ku më ofru postin e kryetarit. A po, pa kur farë interesi. Ja ku më ofru, bësuartit s'po përmenim, në vlavit e mavnijës, o avni, mere, ja. Une di mi ngra kërët me të krya manetet, po s'di së kërti me organizu punë, më ka thonë. Unë jam i lindur për këtë punë, unë jam si komandant. Di, kur të tham njërë, tak, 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 që to këni mi bo, të usko. Sa antarë ki? Antarë qëtu që punojnë? Antarë që ndimojnë, që punojnë, që ki aktiv, për samur. Shumë, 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 nuk kam cifra. Shumë që to që i qojnë, një kam një mi, që i qojnë non-stop. Janë të njëtë njerëz që i animojnë këtë punë. Kur bërë nërvazë matë shumë diku, këtë jenë të rrenë, me ekipën tonë? Njerëzit po pritin ka njerë me avquve, po dojnë edhe me avgatuve. A ka kësi raste ku? Ka raste, ja ku më quve, djali rrëq ati i shnosh, milën unë në nkra, veti i pëzdrev në nkra, dhe më thot, më qoj e që tu, më së pëdesht edhe me t'agatu i, këmë thonë. Patatet janë të prishta, të ftofta. Unë këmë thonë, mësë, do me ti maru për frita. Po kept janë kalbën. Po anë ti qiroj të maru janë i. Shka po doni? Shumë janë edhe pak njerëzit janë qudichëm. Po nuk banë mi avzon për kusurë. A kërë në herë që kira pishmoni? Ja. Kërë? Asë njerë. Asë kërë më si bërë. E di ti mu se shka më shaj njerëzit. Me po mi ledzu ju komentet se shka ofendona une. Edhe ju moshkët, gratë, zban mi ledzuhe. Moshkëllin nuk i ledzojnë ato komente. Moshkëllin marë du të me tarë se shka shkruinu. Vesh për ju kalzojnë ato fullin ma statas të urës. Se me bo me mdallë për para, thujnë ma dhe morgen, të une shumë katale kanë. Për para, qaj, trim, që mdel ma shonë anën miradi, që o të kalbën, ka me pas mund me familën të ime. Ska shu që. Ndazë. Këmë dhonë shumë për këtë popull. Shumë këmë dhonë për këtë popull. E dini ju shka do mi thonë, mi këzu mbi 50 familje me shpija. Ta është para viti 3, në zlatarë, në viti. Më s'ke qëptove, sa familje keni baru shpija? 54 e 2, 54 familje. 54 shpija, asë qeveria s'ka maru ma shumë. Shkijev, po, shqitarëve jo. Shkijev ju kanë maru e qeveria. E di? E di. Që e qatë të babushja, ku është e? Ku ka e vejnë e dikon? 52 shpija, pëse marë vla si morën shqiptarët një shtia ti, pa to janë të net, janë të kolbë shpijat. E di që janë të kolbë? E di. Ti e hongër bora. Merë më vlashti një shqiptarët, merë që ato të vështërijës, që e qatë ti në sa madrejq. Në sa madrejq ku kanë maru. Ato shkijet nuk vinë. E di pëse zvinë? Se tërbet. Shkije vla, s'ka sërë për mu. Për mu janë shkije. Ato vla ma kanë vra poplin temë. Dhe njën, në gomirë, ato i kanë bo poplë shqiptarë damë. Ato s'kanë venë në tokë. E di ti? U, katarë ka të i se për në njës luftën, u, katarë. Jo, po s'ki... Qysh, Kosova së një ike dhe një luftës. Jo, isha Allah, më mësë. Po, 2000 forca e ki në veri. A ditë kur këm shku në veri, neve në kanë dalë... Qysh kalove pjesën verjore të drëmë? Kalova me stim të qëkës. Kshrap, edhe se këmë... Pjesën verjore? Po. A po të problem me atë pjesën në rovë atje? Erdhen shkijet, harshin provokëshin. Edhe ishin të armatos, i pashmi tytat e kalashave, guashin. Po, një telefonat këfori Gjerman, po edhe na i nakon të pregatit.
shkurt e sapit, s'kum shku unë atje si ndarësëm, kum shku me një mu poplin tonë. Te na ndarësëm shkuat me armë. Një mea, valaj në ndarësëm, ja. Okej, të sëmpi. O të rëndë këtë, Katrin, Katrin. Kene vizitu bukur gjatë, po lefdo këtë shkurt. Po, shkurt. Unë ta shkurtoj natën, me mu 24 saat o pak me full. Sonte me ty jam të rëndë. O kryje. Kur dush, hajdi, jeni të pisat me dalë me mu. Hajdi, provone, falender ty. Katrin, ju shkuat punë në marë juve, sukses. Edhe mësunal, se këj vend ka nevoj për njerës që ndihmojnë këtë vend. Ma jurojmë shumë fat juve, sukses, edhe këtë diaspore shqiptare përshëndesimi me fjallën mësë në harroni se ju jeni na. Ka, s'ka shansë me ju arru vende. Thua? Qërshka? Na! Ja, ja, ja. Qërë? Do të foli kështo, ju shumë herë na keni dëshpru. Më falje, ju, po tham. Ju, ka dalë. Këtu, Kosova? Ko, Kosova, Kosova. Po foli ju, s'po foli ime. Që unë ju kalëzëj? Unë e foli realitetin. Neve nga thoni mu i budallëve, Auslandera, ma Auslandera, shka unë i e zizë nga kini thonë, shërë shka? Po, mua përpoj nga ka pak... Po, ka dalë dhe mua vetë jam të bërë. Po, këtë, po, mua vetë jam të bërë. Po, na ju, doj, bërë. Po, e di, o, na do një mu i ditë. Tërë, tërë. Hajde. Po, ja, ja, ja. Po, ju, po, s'kini qare, po, na doshtë. Duhet me na dosh shumë, edhe ngoni mi është kamela. Po të më një një cysh? Po të më nejse, dhe më thash mua bete e të bonë. Vesë pak për, mështë të ta marrë kohë në programë. Shikoni që ka përta. Na, ka njerë i na dëshpru, më thomi, në kur s'këna mi oni muaj. Sa, të shkojnë 5 minuta, pishman bombi. Pishman bombi, a petëllim, ja, vese gjunaj. Tuhet brejan. Po, i na popli maj mirë në Evropë. Jena do, gjithë thashu, në në kanë lënë, do, për fatë kesh do të mi fshi, kishin gabu ato qëpeja, si kishin parqu për kompira, po s'ka lidhe, na jena popli maj mirë në Evropë, ndo shtë alën botë. Jena popli dhimshëm, u mandë se kina hek shumë, edhe po më vjenë shumë kesh, pse jena të hek qëtejna? Që kjo atë marë një nëngëti, pse me hek na qëtejnë? Po shka? Shka boni ki popër? Shka luftu në këto njerës? Po shka kanë luftu këto njerës? Unë e pja opaj një pyte që tyve veteranëve të shtrijë shrimtarët Kosovës po mëllimën, që do i kanë zonë pozitat, janë bo milionera. Po do që i kom një mund bitrimi familje, kur pisho, pja baj ka një pyte, u thamë, vlo, pse e kape pushkën ti? Kur e kape pushkën, thot për me shliru tokën, s'ka lidhe kena shliru tokën, ashta vinë ditë mira për këtë tokë. Kur, vlo, kismet, kur, u mytëm të pritë, alo optimista jena, interesant, shumë optimista në shqiptarë. Unë jam të këshyra dritë në tunel, e kam një plan, e kam një plan, është plan, nuk është premtim, më në mirë. Jam të tentu me bon dimën me mesajë, diaspora është e interesume. Besën shqiptare po ja jepë që që dune në djonsë, po ju thamë kështu. Në qovë se kam e posë sukses sistemi mesajëve me ndimu poplin tem të Kosovës, në se cilën qytet kam ndërdu kanë ndërtejsë të Kosovës. Se cilën qytet! Bravo, Katrin. Ata jam i sigurët. Kështu. Ata misional. Jo, jo, jo. Misional. Ewe, po ju të regoj që pasha besën shqiptare nuk kam kur farë interesi përveç se kam hargjimet e mija. Katrin. Për e me tash përfundimisht të rojmë shumë fatë, falëndeshëm, sukses, punë në barë dhe të palëllëshme, se nuk është ledhë me shku në për tonë këtë rrugë, tonë këtë terenë dhe lagë familjes, po të sigurisht ndryshe e një në mena. Oshtë emocion, sigurisht. Oshtë emocion, unë ju kërkoj fale për emocionet, po... Edhe sonë të nga ke emocionu, po janë njërzore, janë normale, që nga ju kuptojmë shumë... Unë për shok të këto të mitë për mërzitën, tani për thamë, hajde për nërojmi, për bojmë se vdali pak kësajemi, kënojmi, e ato dushman për plasmi, e isha Allah plasin. Që të jina si të dalë mi piktujt me muzikë këna me kallë, live stream, live stream. S'kena qare se këna këzu njerëzë Allah. Katri të doni, që qatë monetare, katë në tasë. Katri, falenderit, një shko punë në mbarë. Falender shumë. Shumë sukses. Edhe po të thëmë publik, një konak e kinë da një morë. Po të ra rruga. Kismet, ka më në ra shpesh. Une thash jemi se ardhër, edhe në aeroport, dalë të priti ku të dush, edhe po i thëmë diasporës. Po porta mundësi me të pitë ku që ja u kësha shtru këtë Kosovë. Këtë uvën prej atit, ku të njësën të erin Kosovë. Se që ato janë oksigeni i këti i kësaj toke. Diaspor, përshëndetje, falenderoj shumë. Bërë këtë pikë në shqiti pas pak. Falenderoj, Katrin. Nuk ka faj, që ose dua.
se ve synë zemër të mbaj. S'dua lotët me t'i pëshi, duhet qaj bashkë me ty. O, nuk dua të mendoj se mos jeti. Ku janë fjalët që u dha, premtimet që sumba. Sot i sje me mu, asun me ty, por duhemi të dy. Unë të du, por ajo të mba. Ti më do, por me ty sja. Kosovo. Po farue, po farue, djem dhe qika, djem dhe qika, jo nuk ndohet Mitrovica, je gjunaki, ndohet Mitrovica. Kom zëtë një. Jau, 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 jau! Reta, re. O, jo, jo, jo. O, a ingrosë reta. Kjo është një element. Jo, me. Opa! Masa flambo. Po. Kuk
kush është kë pacienti? Pacienti është Tony Tuklan, është një Amerikan. Kush është? Tony Tuklan. Mi të dojhe vlo, nëse mund nëse shë MC Shpeta nuk një notën. Tony Tuklan. A, Ngoti Cuklan. Ke orë në vendin ku pohët repi. Kosova in the house. Jo. Në rep. U që Shpeta. U që Henza. U që Shpeta. Ka zoj këti djallit. Fëllë mishtu në kësë bërë fëtyrën që jarë këtu. A mo për rep, thëj. Tu kësha lutë, pitogës e në qilë. Mos me bërë rep këtë vend. Kër është MC Shpeta këtu. Repirat hinë si kërën birat minit. Translator. English is bit dish, nicht in Kosovo rap machen, wenn ich bin hier. Okay. Wenn ich bin hier, die alle gehen weg und verstecken die Leute. Ich bin später. Der ist die Kosovo, die später, die große Mann. Später in the grand, in the building. Not Thomas, ha? The grand. Kadzaj, ka bo me mu, duet. Ha. Kush ka bo? Sean Paul, mu s'ka bo. Sean Paul? Eh. Yes? Sean Paul. Rihanna? Oh. E kom ndërprej me tonë gjysë projektin. Shakira, ma ka bëjë kësim fik-fik, thash, si e për mu? Si e për mu? Nëj, nuk je për mu, thash. I kom tonë të nëmësu vallë për pëllore Shqipe me kësim për mu. Nuk ashtu fërke. Baj Shakira, të zekë mu së albanishtë të tansën, dan kanë së të mitë bja dhe të masë. Ja, okej. Ja, kom rejatë burë që në futbol. E kom qëkosh? Zajnë manë atë gëshlagë. Oh, okej. Kok ma, me të qera atë gështi. Miliard, spegoja, vlovi jam, se s'pë mëj. Akcen miliard. Akcen miliard. Akcen miliard. Që kishpeta e ka klikime në Tutube, e kam temen në me. Akcen miliard, atë në Youtube. Jo, Youtube, Tutube, e jam jam. Tutube. Tutube, jam privat, privat kanal. Okej, okej. Ishbin shpeta. Që do me mu me po duet, dhe i ki dy mundësi. Dhe në dëvesta, në duet me të mje duas, në të cfaj më klishkajte. Okej. Një mundësi e kjozi, heke një. No, ajne. Okay. Mos më kënu heshtoj. Ja, no. Ja, përslejt. Mja nishtë zingën, ja. Okej. Vesu nishtë zingën? Ja, në Kosovo o... Ne, i vëral nishtë meja. Ngljop. Shlëz mitë muzik. Dajnë? Okej. Please. Bas mas tu, ngëmë thëj. Ngëmë thëj. Hërën. E, që që the? Hërën. A, kështë thëj hyrës, nuk jam hyrës. Pash mas po më kesh kuptan. Katazhyshi, thëj. Katazhyshi zdi mi thonë, Allah. Okej. Opa, ima, opa. Babgjyshi, thëj. Babgjyshi. Opa. Babgjyshi, thëj. Aha. Babgjyshi. Urfat. Urfat? Ah, respekt. Urfat. Urfat. Ja. Rifati. Rifati. Bravo. Rifati. Këshia, ja, Rifati. Rifati. Ka qenë susi i pari Tupak. Rifati va... Mësusi! Yes, lërën by Tupac. Oh, okay. Respekt! Bravo! Aplaus për Tupac. Tu kësha lutë, bite. Bite. Ja, okej. Ko marë në Gjemëni, thuj tash, me bo një mega këtë spektakl, big spektakl, big koncert, atë një malë. I malë full njerëz. Full njerëz. Rajnë e poka me qenë ullun. Rihanna, Shakira... Djez të Raja, Rihanna, Shakira, unë Sean Paul... Edhe kë? Unë Tony Tuklana... Edhe Tuklani, edhe Tuklani. Yes, Tuklani, yes, Tuklani. Edhe Tuklani. Donald Trump, Angela Merkel... Angela Merkel, ja! Yes, beson! Hey! Bite! Varne, bite! Varne! Qa i vjen varne? Qullën janë kom? Qullën kom, i thasht edhe këmë. Musë të hausht të dhejnë, unë ishtë kukë. Pas shumë fjajnë duhet. Mund është me bo një duhet, ash. Bite shën hirë. Bite shën... Sorry, please. E, këto më puthi. Respekt, hadje kës. Hadje kës.
Rex Abiden. Që që thojnë këtëm? Links. Links Abiden. Links. A do me bu thuj dis. Kështu, dis. Ti gjepanisht unë shqip. Dis, është vajsnish. Freestyle, yes. Bëja, freestyle. Freestyle, visto? Oh, okay. Ja, gjep ma di flami, ja. Ja, ja. A, për të me bo freestyle? Ja. Jemi hapo, në në, pa jemi hapo, nur në. Për ju është gjenë, të lute, bite, varne. Kale, a? Kale, kale. Kale bir, kale bir, kale. Kale bir. Shtë një hljokën. Kale bir. Hajde, freestyle. Kërë shumë plokë shmi dhe që s'më bëja, s'më cengë. Ton, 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 on ofe Babylon, we run, run, ton, Zion, on ofe Kong, on anë rëdhe në rëdhe lova, po të më sa ku la më të përë. Jo! E, spjegoja, o birë, të grina. O birë, kërë rast, një herë një dhjë me bo rap me më si shmetën. Do as në një shonë që më lebën. Zotë, ju shtu përra, një të bjerosit, të bjerë mundësit, taj. Aj, për dojka, thuj zotë, ja, për dojka. Di gotë libdish. Ja, regjia, mikrofonin të lutëm, nëse ka mundësi, të emësi shpetës. Falemderit. I një të mdaj, ja. Falemderit. Jesë kom të egen vazë, nojës. A, goldis mikrofon. Ajajaj! E më si shpetë të vetë, të mrenësh me t'i ko gollë! Unë të hozat, a u gollë! Ja! Te gjetë, kam krejtë! Mësë të kukën jesë! Tuk lëhatë, zakë se ishë mësë kukën jesë! Can I see you? Jau! E më si shpetë in the house! Oh, man! E, a pëshe si sërshërisët! Sërshërisët, bre! Amo, sonë të kena Mustafir, Cuklanin! Cuklanin? Se jas, edhe do na mi adhon, a do në thimë nga po qësh reprovat mi une edhe kolegja e me Aida. Hajde po. Sit down please. Kom, zitsin here. You are welcome in Kosovo, thank you very much. Big up yourself. Që të bete sejfës. Regjia, bo mi gati me hitin e fundit të kënduar nga MC Shpeta dhe Aida Doqi. Aida, kom në zibite here. Kom në zibite here. Jetzt ein großes Ding. Yeah, man, Intelligency! Number one producer! Number one DJ! Kush po vjedhë kong këtu? Jau! Nisja ka dole! MC Shpeta për juve, son të krejt ka me kohë. Nëse kare pera më të mira e dedeni për bolë. Nëse dani me dit që shbohë trepi i mirë. Jumë sunë MC Shpeta me një qme matë lirë. Normal! Po kollot Tirana lale, po kollot Prishtina. Po vjen MC Shpeta lale! Po vjen Aida, konga na i kanë ljese, konga kone jona. Na e na e inspirim, jau, me emisione tona. Hajt mos jam nin, mësa firvini a pet. Ju morin vitin tjetër, mës ju morshim si vjet. Na ju kena dosta, a mu ju zbalmu po pisa. Me na i vjedh kongen, e na ju po disa. Na ma mire bojna, na ma mire knojna. Hajde son të festojna bash. Dur si komorani, Lipjani, Elbasani. Hajde son të kritrina bash. Na ma mire bojna, na ma mire krojna. Hajde son të festojna bash. Dur si këmërani, Lipjani, Elbasani. Hajde son të kritrina bash. O hajde bre hajde. Hajde hajde. A vjena jenë Kosovë ti, gocë Tirane. Okej. Jena mledhë këtë burrat që kjo pu nuk kryhet let. E ti mledhë i met, tjetër her më zjedha pet. T'kall dhe qko i loqi, t'kall dhe qko dashnia. Vija mledhë i lek si kur zemrë të sabria. Na ma mire bojna, na ma mire knojna. Hajde son të festojna bash. Dur si komorani, Lipjani, Elbasani.
Hajde son të kritrina bash. Na ma mire bojina, na ma mire krojina. Hajde son të festojna bash. Dur si këmërani, litjani, elbasani. Hajde son të kritrina bash. Qili rim, mazdorke. Marketing, see me pass back. Jemi në këtyre pjesën e fundit me mysafir. Petë falemderuar ata që në ndimojnë që ne t'jemi zdo javë se bashku me juve në emisionin e juaj dhe tonin Kosovë Shovë në televizionin First Channel duke filluar nga qendra Milën një mresart në kilometrin e tret nga Ferizaj për në Shkup, qendra ma madhe për argëtimin e femijive tuaj që një vikend dhe buku të kaloni, Millennium Center në dalit e Ferizajt, vendi ku pa kufi ka lotra për femijet juaj. Bungu Shepeke, këto mobile pundore nga Bungu, sponsori ju një cilin na qenis, në e maron këto mobile të bukura dhe kujdeset për komoditetin e mësafirve që një kemi zdoj javë në emisionin Kosovë Show. Pia jonë zyrtare Flutex, kompania me madhe për shitin e pijeve energjike dhe pijeve relaksuse Golden Eagle dhe Relax. Falendej shumë Golden Eagle, kolegji me i madhë në Republikën e Kosovës, kolegji Fama me 400 universitare në Prishtinë, Gjilan, Mitrovic dhe Prizren, me studimet të nivelit bachelor dhe studimet të nivelit master, Muçaj Solar, vendi ku ju mund të pajiseni me ndryqus solar, nuk e nevoj për kesin, e bleni pajisin dhe rrym, ngrohje dhe uj, e keni nga solar, pra muqe solar në Vetërnik, në dalit të Prishtinës. Germanstore, dyrë të prodhimit Gjerman për galazh, dhe si dhe dyrë kunder zjarit për shtepituaj. MS Finance, kompani financiare, autoritet financiare në Zvicër, me përnarë shqiptar, i cila ben dheni në kredive me interes të jetë ullë dheri në minimum 5.5% të interesit pra të kamotës apo cinti që thënë ju në Zvicër. Fabrika Mobilio Bini, kompani e shkilqyshme briljante me salonën në dalet të Prishtinës, afër Vushtrinës, si dhe në Pej, si dhe me tani më ka filluar në Evropë, pra në Francë, e ka një pikë të shitjes. Puna artë e mobilerisë Bini duke filluar nga kuzhinat dhe çdo gjë tjetër për shtëpinë tuaj. Renault Center Muçiçi, saloni autorizuar për Renault, në dalet Prishtinës për Pudujev, në anën e djathtë si dhe së shpejti objekti i ri në dalet Prishtinës ka Ferizaj. Princesha Palas, babushi Magjerve, vendi ku ju mund të arketoni prej 10 deri në mëngjes me muzik live me yjet e estradës, vetëm të Princesha Palas, babushi Magjerve, Lipjan. Restoranti Villa Miami në Zvicër, me Gladbrook të Zvicrës, i cili është një vend ideal për organizimin e dasmave dhe hëngjeve tuaja familjare 100% shqiptare me pronar. Pra shqiptar, restorant Villa Miami në Gladbrook, vendi ku ju çdo gjë mund të organizoni në gjuhën shqipe dhe në traditën tonë shqiptare. Për dukën time, dhe këtu, Lamberti, butik i shkëlqyshëm tek pallati i Rinis, vendi ku ju mund të vishini nga qerapat e deri tek kravata. Për duke në time, këtu e përpjet, një djallë profesionist, Riza Bajrami, frizer, i diplomuar dhe i licencuar si frizer, i cili gjindet në Prishtinë, mund të kontaktoni në numër telefonin dhe në Facebook. Saloni Linda, e cila, Linda, pra kujdeset për duken e Aidës. Aliloju, unë e pak po, ama e pak të knetsin. Mos të harrojmë të përmendmi që sonte, këtu patim, e patëm në fillim, mysafir të cilët për hertë parë vinë në Kosovë, një mysafir të jetë i shkëllqyshëm, një reper i cili ka shumë hitë botënore, është Jamaikan, jeton në Amerikë, është Toni Tukljani i cili sonde në ka ardhë në Republikën e Kosovës. Mirë të jetë, Toni, how are you? I'm all right, how are you? Thank you. Yeah. Si dhe Lull Zim Shehu, Lull, po thamë Lullën e, që Zim po të heki krejtë. Ha? Po të heki sto. Heqe, ves Lulli. Ves Lull. Bravës. Mirë të jetë, mirë se erdhën Kosovë, da kë hy me flamurin tonë kompëtarën. Mirë se ju gjitha. Mirë se ju gjitha. O, mirë se da erdhë dhe burë, sit down please. Toni,
Tuklan, e thash edhe kur e bora në prezantim shkurt, është reper i cili njihet me jetën e tij në përbot, në bashkëpunim edhe me reperin e Masan Paul. Shan Paul, po. Dhe tash na ka ardhur në Kosovë. Interesant, na me pas një reper ndërkombëtar në Kosovë, për ne vëfëm respekt dhe një nder që pson të na kanë dhëruar që ka ardhur. Nëse mundesh ka pas kohë me i përkthy ka pak është mirë se do të ka qef me kuptu në gjuhën shqipe. I përkthej për prezidentin e tij na me siguri ti Pedin, edhe kjo dëmbëse çka bën. Toni, energy drink? Oh ja, oh ja. A do na pak bukë thëj kje me djatë? Nësë në besim brot me të kjeze. Bite! Lull ti ki nevoj për relaxe i lopak. Po, ba, shumë e vërtit. I lodh, ki vozit shumë, i lodh, i maltërtu për rrugës, ama sonë dhe na keni ndëru. Lull, ardhe a këti, apo në tregom pak ardhe në këti në Kosovë, ardhe në Tonit. Po, ardhe në këti masporin, e falenderoj unë që më ka respektu që e ka pranu ftesën tem, edhe dyta e respektoj shumë që e ka pranu duetin që e më të bo bashk. Dhe më thonë ju keni bo një kongë bashk? Po, kemi bo një kongë bashk, kështu që sot e realizum videoklipin. Sonte, kena me bo pak publike një pjesë. Po, shumë mirë. Kështu që të një Tuklan, si që cekët, është një këngëtar shumë i famshëm. Në Evropë, në Amerikë, në Gjamojke, ku ta dionë edhe halau manaton, së kumë shku. Po, pisi që kam fillu me punu me ta, e kumë po sukseset e mija të karierës të jam që po hecë mirë. Mirë, tash pytit e mija të para e më për Tonin, ti mundësisht do të mundona më kohë sa me shkurë të pytit që mës me pas problem të përkëthimin. Qashtë? Apo të të qenë Kosova? Gefelti Kosova? Oh, ja, gefelti. Qka ma shumë? Shumë. Shumë? Vasë së mba e shpilë. Qka ma shumë? Vasë së mba e shpilë. The people are very respectful. These lawyers and they have few respect. Yes, po kanë shumë respekt. The villa, they have grosse villa, so na fanë së mashien. Po kanë shumë villa, po kanë shumë sene këtu që i pyjen interesant. Se dangba, se dangba. Aja ke dërgu pak kulturën tonë, vendet tona, a ke mujtë me qita pak? E kina bli dhe një port komplet të vishë komptore. Kosovës. Po, tirçi. Ka vesh tirçin? E kim vesh, i kim bot. Kruin të pasi pas lidhja, atin janë të mirë, atin janë... U vesh e jone, atin të pas... I kim jarru, i kim jarru në Tiranë. U dosh me në arsat me tirçi këtu? Ti na ke ngut, i ki... Po, është e vërtet. Ti na ke... A ke quka pak me vizitu? Po, e kom qunë në Tiranë. E kom qunë këtu në Prishtinë, Ferizaj. Nesër do t'ikim për Gjermani, po edhe pak pashku në Gjermani e kem Prizren për ko qef me po. Prizrenin? Po. Bravo, do që papat mirë i bojnë që të si t'hish në djallë për Prizren. Nëse lef pa e vlovja, a dy gjysë në pesë. Po, një dy të copa, pa krybi berë edhe... Me veti, po. Po, po, në pasëk. Toni! Shab të mogëm vjegini në Prizren, në shunës shtatë, unë dhe atë da zinë të në shunës esën që bap qiqi, bisin zalsë, Bibe Drof, Paprika, Zozën, Bisim, Pak Zon. Këtë në Shqipë të thënë, atë dhe. Dasë në në shumë. Dakin në shumë, dhe ima esen bishkër, unë isi ma zo grozë. Po, të në sërë, për përësiti, i në mësu në atje më përësit pak të shparit porët. Ja, të në këtu. Të në, të në, oh my god. Të përqizë në zhëvë. Kërë othë ti halë kështu në bukë përgohë që e me lëngë. Da ti bukën, po sa që kjo rëmë lak? Dje kina hungër. Bukë me langë me speca? Bukë me langë me speca, kemi hungë me një restorant, sosh me rëndësi. A sa ndjek të i specat? Vi habën gjesën gjesën shmangët, mitë paprika, vanë shafë. Ja. Po, mirë? Po, good. Shumë mirë. A ka hungër si halo pite, plia të unë atë? Jo, halo. Ska posë rasta? Jo, s'kemi posë, shkur, shkur. Keni marë, me nejë kështë përshep një... Kjo verës, edhe me përvu këtë ka pak. Po, kështu që ku e cekën pak më hetë verës me shumë paullu me 31 qërshur, e më falë, korrik, e kemë një projekt shumë të madhë, të cilin dhe të transmitën në dukët radiotivizionit i RTK-s. Mirë. E ka po projekti, nuk e di që shtek. Kush ka e mërë pjesë? Shumë paulli. Toni? Toni Tuklan. Mës nga bosh edhe Rita Ura. Edhe Rita Ura. Edhe ti? Po. Ka mundësi me pasë edhe yjet tonë që i kemë yjet e stradës e këtu, po nuk jam informu. A më tonë e gjithës e këtu? Tonë është 100%. Thuj pëse rap? Pëse po kënon rap? Vizu zingës të rap. Vizu zingës të nishtë albanishe. Ja shamë i mi honë. Azo, rap is a... Das ist so wie Sprechen, aber man nennt das Sprechgesang. Das heißt, ich kann mein Gefühl so ausdrücken, meine eigene Art. Ohne dass jemand mir sagt, so ist meine Art. Rap, bin schon ein paar Mal Schiptaske. Die hast du auch ein paar. Kurz knäh Rap und ich gewähten, ta manchisch mit Perkzifion, mit
po ta manë... Njetë mirë. Njetë mirë. Sigurisht. Edhe, hastu shumë për bjetë agen vas, Anders Rishtung? Ja, isha po gizong, ora isha po fuja breakdansa. E pyta thash, a ke bo në stil tjetër të muzikës, ta e kum pravu, tha breakdance më kësikështë, po si ju ka përshto të repi. A këten breakdance halo ka pak? Kanë së tancën breakdance, bisim? Ja, of course. Oh! E zotit, bravo! Ti nga knoqë zotit! Mirë! Lull, thuj, a dhe nga i kongë Shqip? A ke pravu në herë, më falë, a ke qu në herë në muzika ku këndu është Shqip? Jasë, në Gjermani? Në ke këmë qu. Jo, a? Po, më falë, Gjermani? Se kemi kënu me një diskotek shqiptore. Okej. Nëjse kjo ka bo programin e vetë, në temin. Sigurisht? Tjerët e kam bo. A mo publik ka qenë shqiptore? Po, publik ka qenë shqiptore. A ke pravu në herë me këndu Shqip, për shambull, këto? Hasu shumë për bjetër e kam vasë albanisht të mzingën? Ja, by the song. Sorry. Qa po thëtë? Po e kom përvu kongën tone. Kongën tone? Po. Mirë. A ban, për shambull ti Shqip, edhe këj mu mundu me të përcjellë Shqip? Jetë vje genzo. Vasë që zingë, du mus au. Ja? Oke. Ajde. Bismillahi. Këtë aldal. Nisja, për shambull, shkojna pak ma popullore njerë. Mihone, pak. Mihonem. Mihonem. Jalloj moj mihone, hajde. Jalla mihone, hajde, hajde. O me cfaj mindila, vazhdoj edhe pak. O me dy mindila. O me dy lindila. Bravo, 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 okej. Shkojmë të rritë pak. Thret Prizreni më i shkoder. Hej, thret Prizreni më i shkoder. Stop, stop, tërkoj që është populore pak, kja është pak ma rëmë. Kësist unë zë tradicionës muzikë. Okej, okej. Esë bësin shveja. Ja, okej. Hajde. Thret Prizreni më i shkoder. Reprezeni më i shkoder. Bravo. Hajde trim se të kam motër. Hajdre cika! Ja cika, ja cika! Ja cika! Nëse nuk mundet me të herën e parë, edhe njëhet i përsëri tja refrenin. Hajde! Hajde trim se të ka motër. Hajdre simke! To keni mi një mësuna! Hajde trim se të ka motër. Hajde trim se të ka motër. Se të ka mundi. Motër. Motën. Shvesta motër. Hajde, edhe një motër. Hajde trim se të ka motër. Hajde trim ke që ka motër. Kërë gjithë ozë një gjithë? Pas. Pas. E o njënë zemërëm se mësërëm kësë djallin. Bej gut, tuk lëdhje! Ja! Hajde trim se të ka motër. Hajde recim ke se ka motër. Jecima, jecima, nuk o cima. Visi dhe një herë thuj, se gati je. Na i malion. Oke, oke. Visi shumë. Oke, lema mu. Oke. Hajde. 3, 2, 1. Hajde trim se të ka motër. Hajde recim ke se ka motër. Bravo! Mirë, një talavat është. Do t'i kallin fiti. Lja, t'i lomë. Sa, oke, oke. Që ku hini kë? Hajde. Do t'i kallin fiti. Do t'i kallin fiti. Lja, t'i lomës. Ja, t'i lomës. Ona ja marrim o matë. O jara mari o mat. Po sharrën e se. Ja, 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 në besaj. A i dinaj fjallë që... O jara mari o mat, mihren, nones. O no. O no. E paske, ja paske mësu të fjallë. Po, po, nones. A mo, spjegoja tash, gjemanisht. Kuk ma. Bite, varme. Nona i smutë, ha? Oke. Vje mus në imen ajne... Qikën. Meqën. Mo me duqë, mo që është me durë, mo që është me durë. Mo që është të është ashtrise. Mo, do t'ja morim butështë, dhe t'ja hajde. Hajde. Ju ashtu eger. Do t'ja marim oma. Do t'ja marim oma. T'miren nones. Trine nones. Ja t'ime. T'miren nones. Miren nones. Oma t'miren nona. Oma t'rive nona. E ka njove.
E ko, jo, ne. Bravo, e shko. Bravo, mirë. Bravo. Tash, po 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 na sai. Ha? Vjen, vjen. Kom, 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 kom. Ja, ja, vjen. Ofte martum? Po. Ha? Okej, okay, tash një shqiptare. Për letra. Në Albanisht e flova. Ne po ishte. Okej. E vatë atë. Ofte martum. Te mar, më nea po te mar. Si na shqiptarët e kemi në fakt atë ditë i morëm. 2 3. Tradicion bez drei Frauen. Mati, këtu në herë. Moti, moti. A pa shën langi heja, nisht jes. A, okej. Moti, se ta është hisë tup. Ja, ta është ti. Që, s'ka e kështë e finirat të mjokët. A të finirat të mjokët. A të zakë, da për zajnë e harë, finën. Finën. Që soj ka? Ho, ho, ajde të dëllë pun pasha familje. Po e të të bistë e ka të dalë. Okej. Ajde bëjnë harë. Që soj ka është të flokë që shdu? Zajdvan hasë të zajnë e harë. Immer eigentlich, muss ich immer schneiden. Wie immer. Sie kann mir schon. Ich bin geboren mit Boah, bis ich ja wie Vogel kommt, ich doch komm neuer, wenn ich bei Kopf war, um mein Don wird Pico kurz zu tun. Ich komm mal ran, komm da mal sagen. Komm mal rein. Immer ran. Das ist die alte tamam Flug, po, ja. Tschüss, tschüss, Flug, ich kann es trash. Po. Nein, bitte. Ja. Nicht er nie, komm, ich kann doch. Oh my god. Po i pasha familjen Makalaj e man një ljopë si këtë flokë. A të lojë, a të lojë shumë punë, a të lojë, shpër lojë. Ta ho, zemën ta ho, ja. Mirë, a banë të ashtë një kongë Shqipë me kënë Gjemanesht. Ti din Shqipë Gjemanesht, edhe këmë mandej me kënë Gjemanesht, jo Shqipë. A vë nëjë balot, da? Qka dush? Hajde. Spiko, ja, të i kime këndu të ashtë Gjemanesht një kongë Shqiptare. O, Shveja. Ja, në lidi me zetë Albanisch, aber in Deutsch. Welche Lesung ist übersetzt? Ich muss. Okay. Kann das mehr Minuten ist. Okay. Okay. Lotirin ga syri, kur ti se shikjon. A mund është gjemanesht? Ajne trene kommt in de augen. Okay. Së dija kami. E kemi një përkëtys të shqip gjemanesht që nga kujtisit. Sonë të përneve në publik. Po, e halloj për bimin një që të se shumëran. Ajne trene kommt in de Kannst du weiter? Ja, was soll ich denn sagen? Eine Träne kommt in die Augen. Und dann? Muss ich was anderes sagen? Nee, ist schwer. Oh, schon mal ein Problem. Was Kopf hat jetzt kurz gesagt, dass ich mir Kopf verreihen, mir viel zu noch gestürzt. Noch gestürzt, oder? Ja, Problem mit Kopf? Schon Problem. Mir. Toni, du hast hier tun in Kosovo. Willst du in Deutschland, in Kosovo leben? Oder hast du Lust in Kosovo zum Leben? Das ja, konnte mich vorstellen, aber das Problem ist, meine Musik muss ich weltweit überall. Muy me para mendu me tu, ama shko kjo muzikë se unë jam non stop në parok në përsen në rukë. Se u vapë ndukë. Ama ishë vali shonë... Ama jam të menu në shpi me të vërtit me bli. Unë e kam kënqitë një të japus me. Hajde, ajdojmë partë për Gjizburg. Ibdojmë, të pak më nalë leja. Dhe hatë ajnë haus të fërkofen, und aber hatë gutës prajës vë dishë. Lirë është, lirë është. 4 milion, lirë është. 4 milion. Ami, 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 ami së një ka pak e më qëmë hajë. Pak si shpet e shpet. Po shos më një. Okej, a njerë në i këngëtar shqiptarë, thuj, përveç... Kënës të... Juve që ju ka mikë edhe bashkëpunëtorë. Alës mish. Ich habe jetzt diese Frau, die Name gehört, wie heißt sie nochmal? Klasnich? Eigentlich kenne ich keine, ne? Nee, nee. Rita Ora? Nee, ne, ja, ich habe mit der Kuni Herr Irai Streifin. Irai Streifin? Ja. Dua Lipa? Dua Lipa, ja. Ich bin dir singen, schon Paul. Okay. Ist okay. Ich bin dir Ja, ja! Schlau, oder? Okej. Ech shalut Regina tjetë të shkoj me disa sekuencat të tonë Tuklan, të morën nga YouTube, sigurisht, për ta parë se kush është repeje që sonde kemi misafir për hertë parë në Republikën e Kosovës, një reper me përmosa ndërkomtare, i cili sonde në ka ndëru me prezencën e ti që në ka ardhë në Kosovë shumë. Shkojmë të shumë të disa sekuencat dhe këthemi pas pak me dy misafire që sonde jemi të kalu shkelqyshëm. Falem dhe! Wine, I'm on the ice, wine, I'm on the ice, wine, I'm here on the wall, hanging, hanging around the wall, and so we step off the boat, we love.
Dhe kemi parë disa sekuenca, disa video ku këndon Toni Tuklan, reperi njoftur ndërkombëtar që sonte na ka ndërruar me ardhen e tij në Kosovë bashkë me Lulin Pjahekiçit Zim. Krejt, për ta hedhur Lulin të mthirrën. Ose ka një kit driton shqip e vetë, viç e kalon ton. Bestimmt hast du albanische Name, Driton, hat geschnitten nur Toni. Ja, Toni. Driton. Ose Destan. Ja, Driton. Ose Destak. Komo kena po disa sekuenca jeni Driton Tuklan. Driton Tuklan. Tuklan. Tuklan se më kon i Komoronit. Driton. Ti me këndu këndove shqip, tash do të thotë ti Driton. Driton. Asu noi nami jes. Ja, ja, Driton. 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 Ki këndu shqip e mirë. Astu edhe pa kut gjingën, mos do bisin lënën. Tash ti a e ke provu në herë me vallzu këtu me muzikat tona shqiptare? Se kom provu se këta janë shumë të thujme ide sa vdek shtu e pe provuim. A e shtin apo një lëj? A e shtin pak një bëni malzim. Tanë zëvje bësin albanish? Ja, ma, ja. Dance with me? Yes. Bravo. Atëhe. Po me nëzi bite. A më vole shqiptare të regoj? Aba albanish e tanës, na? Vishma, dëmus oma. Regjia. Kam gjithë me dihantje. Regjia do të në përqjel me një vole populore të regoja. Tërëmënia parë ka pëndurët, si të banë rengi ding në qohëmi. Eshta në fangë vjeni më ndihantë. Mandej, ka da dalë. E i segalë. Shqyqirë që nuk je femën, se femëna të na ka zjusa notës i dohin këpucat, si jo e në gomë dhe në vishtë më e të gjishtau. A mo, na jemi okej. Shumë glykë, jesë në ishë fraun. Okej. A jemi gothë e gjia, shkojmë me një muzikë shqiptare. Bravo. Misiu, madam. A jemi gothi, shkojmë me rëthërët 2 Hajde, hop. Hajde, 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 hajde. Ja, Tuklan, he. Në më më zonë. Për këtheja, me të bova ki me qëllu në i dosëm shqiptarëm. Ven pasirë të në hokëcajt, albanëshe hokëcajt. Ah, okej. Hangër drejtë që e bove që shtu. Maksë zë, glajsh e vjetë. Vishë ku ta shish në i hungë që tu ka lepit. Tu ka lepit. Pisë bosh liga. Këna birë. Me të ty bërë, a si të nga kohesh, e ki hongër shkelëm që të... Kanë që nëzoj, apja më nëzoj, kitë nga! Fërtik, si të livrit. Ok, pisë. Pisë, si të onë blizë. Shumë plakat shumë për Tuklanin. Edhe për Lulin, që sonë dhe kanë valzu Shqip. Bravo. Respekt. Respekt. Thank you. Welcome. Të dashur shikuesit tonë për herë të parë, në Kosovë Show kemi një mysafir ndërkombëtar me përmasa të tilla, çfarë është Toni, dhe këngëtar ynë shqiptar që jeton dhe vepron Gjermani Luli, që këta të dy e kanë bënë duet. Je me fat pak? Po. Apo ndihmon tash fama e Tonit edhe çu shohën kontakt me Tonin? Çu shtojnë atë të nana për katun me Pashare, po. Çu shohën kontakt me Tonin? Me Tonin kam rënë kontakt sepse kam bënë duet tjetër me një amerikan tjetër. Me një mbrome që isha me atë Amerikonin, kjo konë special mësafiri thirtë aty, dhe në ftyrë e njëfshë së ku shohë, po me emën së më kujtë, e kësë diqa dhe e bënë një foto, e pyta,
ndrëm numër telefoni, se ku përdi me FM, që ndrëm edhe edhe që aty ishtë... Që aty fillë e lidhja? A përnoj letë me bashkëpunu me një shqiptarë? Ju, të thamë drejtë një. Jo, a? Pa si këmë thonë direkt për duet, më një po... Këmë shku në të fa... Raportë shoqënore, një herë bandej... Raportë shoqënore... Të ta që keni bo një kongë? Po, a kemë bo një kongë. Sot e keni realizu videoklipin? Sot djekim... E keni gjiru faktikisht, po na përshko që se aji hala është i pa mundum, nuk muna me transmitu. Mi po në kam insistu edhe maherë, kemi taku që të pakten t'i kemi... t'i dëgjojmë pak ritme, se si ka me qenë kjo kongë, edhe pse është vetëm një demo, që ju institut mas me lëshu, po unë jam një farë qërtu. A dhe insistoj, kam qef, edhe qështë është mirë me, veç pak me ndëgju. Nëse jini të gatshëm, e kishmi ndëgju pak. Bje, mos bisim i të nëzër lida shpilin, a? A, oke. Oke. Ajtë. Regjia, shkoj me kongën e Toni Tuklan dhe Lulzim Shehu, që sonte, po e përmëvojnë pak, kemi disa sekuenca audio, pas taj kur këta e realizojnë videoklipin, na edhe nëse nuk jeni këtu, ju premtojmë që ku ta kryni videoklipin, kemi me transmitu. Për shkak të korrektësisë. Kozëm, pse nuk jena, kur hala kena ndjenja, te për po thena, po për ti se po mungan. Smaçele, un tira tira pro, se telin smaçele, un tira tira pro, se telin ti smaçele, un tira tira pro. Stop, freeze, but I'm not here. The long and ring ring, but me get no pick. Whistling on your ears, I'm telling me already. Rubbing off, rubbing off, rubbing off your tears. Lots of motion a bus from the air. Me never think that me good girl like you. Here come close, I me show you your brain. Take me nips, take me nips, take me nips, your nips. Se telin, smaçele, un tira tira pro. Se telin, ti smaçele, un tira tira pro. Se telin, smaçele, un tira tira pro. Se telin, ti smaçele, un tira tira pro. From the one no love, don't have no no bother. Me want to show you me better than the other. And so we know, cause the love is authentic love. Me love him, I come from the road. Boom for me shots, come me lock up your wood. Boom completely, shine up your groove. Wild and crazy, put up on the loop. Tonight, I promise I can go my come. Se telin, smaçele, un tira tira pro. Se telin, ti smaçele, un tira tira pro. Se telin, smaçele, un tira tira pro. Se telin, ti smaçele, un tira tira pro. Bravo! Bravo! Thank you. Tone, thanks. Bravo, Lul. Ju shkodh marë. Shumë faleminderit. Une du me falendru tash personalisht mësafirin që nga ka ardhë, se ti je shtëpis, ti je joni. Na, ma falem. Falendje shumë që ke ardhë në Kosovë, na ke nderu. Jemi të lumtur që kemi meq në këtë botën që na dojnë, dhe na ju duim juve. Translate, please. Wir sind ganz glücklich. Ja, die Body Language, ja, ich verstehe vom... Paska kuptu. Bravo, bravo. S'pja për këthej ma shumë, paska kuptu. Mirë. Jetë vazhë sënë dhe në cilën. Das würde mich erfreuen, wenn wir mal irgendwie so eine spendegala Aktion durchziehen in Kosovo. Und die Leute suchen, helfen gehen. Ka qenë një aktion humanitar? Ja, tash jem denatur. Jem denatur që për një vjetë kemë bo një kontrat, pak me më dëkë që ke laj personi këtë kadrija. Kje spendegala është në diaspor, diaspores. Kemë bo një kontrat që gjithë koncert që i morëm të ashtu në me këta. 25% që kemi që për familje humanitare. Qeble, qeble, bravo. Respekt. Bravo! Me në ardhë, falem dhejtë të dashurit tonë që sonë dhejni këtu publiki dashur, me në premtu me në ardhë prapë në Kosovë, edhe me në prit në herë me shku në Gjamajkë ose në Amerikë bashkë. Du must
versprochen, nochmal in Kosovo kommen und dann wollte ich mit dir nochmal in Jamaika kommen. Ja, wir können auch überall gehen. Überall hier wollen wir Jamaika mal gut duschen. Ja, machen wir. Ich komme durch. Ach, du duschst, ah, bravo. Falendej. Gerne. Unë kam një dhurat që na shqiptarët e kemi matë shajtin sen, që ti na ki hyson të me këtë flamon në shpinë, do të adhurojmë flamonin komtar, kjo është simbol jonë komtar që këta është ma e din, sepse është miki shqiptarëve, do të adhurojmë këtë flamon me mbajt kujtim për i shqiptarëve. Du musst das haben, in der Kopf. Das heißt, ja genau, po dhe në studia kam e vënu. Studia, bravo. Me na qu një foto prej studios të juaj atje. Unë nuk di me palun të shtarë që e paloj zakonisht, po në formën time do të mundohëm të paloj flamurin tonë komtarë. Falem dhe i shumë për teje që e ke morë mundin me orë prej atje, me na vizitu mas pare me miku në juj, me kontribu për danin e juj, falem dhe që ke orë në emision, suksese në karierë, ju shkof punë në mbarë, mos harëm me na dërgu videoklipin që na mandej me transmitu ku të të gati aji. E da njerë pra, falem dhe i publik, Toni, falem dhe i shumë që ke orë nga lartë me na vizitu, suksese në karierë, punë të mbarë. Falem dhe i shumë. E përëndet. Albanian, faleminderit. E Kosova, faleminderit. Bravo, Kosova, faleminderit, bravo. Luli, edhe ju, faleminderit. Unë bërë në karierën e ju, sukses, fatë dhe shëndet. And money. Yeah. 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 Publikit dashur, shkojme pak edhe tingë dhe këthejmë në pjesën krejtësisht fundit për këtë javë. Jemi rikëthy, falem dhejë publik, krejtësisht në fund të këti emisioni për këtë javë, që e patëm një emision me emocione dhe me mësafirë që e patëm nga Gjermania, realisht një Gjamaikan që jetonë në Amerikë dhe vepronë në Gjermani dhe në mërë botën, tash jemi në fund me një promovim të një artisti që ja kam sy skenës muzikore. Jemi të imi dhe një umi këto ofër, vendi me i bukur në botë për femije tuaj, që traktohen me orët e tëra, me lodra pa fond dhe ushqim të jetë cilësorë me Millennium Center në dalet e Ferizajt në rrugën e Shkupit. Mirë Roma dhe mirë se na erdhe. Mirë Roma dhe mirë se gjeta shpetë. Falendeje shumë. Ju jeni për publikën së nëtë njo. Unë jam Urim Bajramaj, vi nga Komuna Suarekës. Komuna Suarekës? Pa. Koke i Golden Eagle-it? Ofer jemi shumë. A të pinë Golden Eagle-in? Pien tonë zyrtarët e emisionit? Po, mas shumë të e përdurëm Golden Eagle. Probleme a? Shumë se rëzër. Shumë lokalisë, kërëj? Jo, së jam lokalisë. Probleme a? E përdurëm tonë Golden Eagle. Mirë, pëse në muzikë për shamu? Pëse ju në basketbol? Që? Valla, me të ndrejtën shpëtem, shenjat e porat, mija janë po... Shenjat e porat, kja meti! Ku e jetove që ki talent për muzikë? Shenjat e porat janë po që po këndoj të ankohën me vete, u poshën shenjat e artistit, pake, kështu tani edhe familia, kështu që thanë që këpu dhe kam me vazhdo muzikë. Me nga zbarë ftyrën, edhe dhe vendose me hi muzikë. Pa. Qa po dohet? Mira, shto ecë. Sigur. Që sa ke fillu me morë me muzikë? Tonë thëmë për i fmi, ba të më stoj kësion. Po, jo, jo nuk du me thanë o në ashto, po që 6 viti janë skendë muzikës. Po, mirë është përshka. Sonë të kjo këtu me bo një promovim të një kongë, sa po? Po. Nësë nuk ka boj. Kushe ka po këtë kongë? Po, ashto. Kongën e ka ponu Don Arbas, studio Arbas. Tekstin e ka bo Avni Qaili, kurse klipin e ka bo Max Production. Max Production. Po. A jeti i gaqëm këtë moment në performu dhe na me të po dhe me të ndëgju? Pa tjetër. Si artistiri? Pa tjetër shme. Publiki dashur, unë e pjë përshëndes për sonde, po e los keni me një artistri në ardhje, që na jurojmë shumë fatë dhe sukses. Njeri falenderoj ekipin televiziv të First Channel, stafin realizus të këti emisionin Kosovë Show, publikun që në ka përcjellë vazhdimisht, që sinqeresht pjo falenderoj prej mesit zemrës, falenderoj shumë, dhe të gjitha ta që kontribojnë në këtë emision, prej sponsorve tonë e deri të aja tje që nëjë në gjithë mikrofonat. Falenderoj shumë,
Publik i dashur që sot ishin në sallë, keni pas pak ftoft, çto kemi çdo javë, po prej verës po shkojmë. Faleminderit shumë për juve. Unë ju falënderoj shumë mirë dhe po alos kenën për një artistri që ja kam sy muzikës. Shumë sukses. Shumë fat. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Skena për juve. Faleminderit.